Arestare! Zemërtum shindur, sa mire ke përgatit. Më falim deri, të bof mirë. Pse për e babë s'po hani ju? Te nuk je baba jo. Hajde shpirt, hajde zemërët e mamit, hani se shumë është e mirë. A si do t'ka shumë edhe ti? Mam, nuk po moj ma. Pse shpirt? Nuk po moj. Në regu. Silu pak ma mirë me ta. O, në mirë u sila, bre. Unë vish po kujdesin për ushim për ta, kaqë. Kjo ishte dita e dy që ata nuk po hanë bukë kur po jeti këtu. Edhin shka, kjo gjë ka fillu mu po problem. Unë nuk di që me thonë tjetër, po te e di shumë mirë se unë punë të mija pila keqë për ta. Duhet me bo ma shumë. Ma shumë? Po. Opa, ma shumë unë me bo, a? Po në ditja kem bashkë, i po të fmit me vete, plus edhe gjollin e madhe kem marrë me vete. Unë e ti që dy vjetë jemi në lidhje, kur se bom një pushim beqë unë e ti, gjithë mund me bishta për masë. Ej! Mos më ngritë sanin shumë, nuk e kam për detyr me të duru. Ata janë fëmijët e mi, dhe i kimi respektu, si me qenë fëmijët e tu. Okej, okej, unë po të rëzona, edhe nuk kam qka me fur tjetër. Po t'i di zemër që unë bëjt gjithë shka për ty. Po në kom halën që shpëja dali me fmit. Që shja kom dal unë që 18 vite, kim ja dal edhe ti. Kur ke pranu me marë, e ke dy qysh me marë. Knock, knock, knock. Ana, Genci, ua sola bukën. Hajde, është koha për bukë. Dua bukë, dua babin. Shpirti i mamit, shpirti i mamit, princesha e mamit. Babin ka princesh. Pa dhe ti e princesha jeme, ama puti mami. Edhe ti e princi i mamit. Hajde, shpirtat e mamit. Për mamin me hangër buk, jo lutem. Okej, mam, për që bëna bukuraj, nuk ka baba jon. Në regu, mamit, në regu, shpirt i mamit. Hajde të mami, hajde të mami. Oh, zemrat e mamit. Hajde, ullune. Kush është kujdestari klasës? Ona është në tonë. Sot më nga në janë bërë një shë. Edhe stila limoni. Ullo. Cili ka qenë mësimi fundit? Dan? Mësimi fundit ka qenë Europa.
Europa. Lumi, cilat janë shtetet e Evropës, disa prej shteteve të Evropës? Franca, Italia, Gjermania, Belgjika e ma shumë. Shumë bukur. A jeni pregatit gjithë për te sot? Jo. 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 Cilë është arsyeja pse s'jeni pregatit? Arsimtore të lutna në ashtimë për javën tjetër. Jo, në arsimtore. Atëherë për javën e arshme, do të mbajt në test, me një kusht mu pregatit gjithë klasa. Du me qenë matë mirtë. Regull? Ej, ajde te, babi! Zemra, babi! Qave, babi? Ajni mirë? Mirë. Usë. Mirë të te, babi. Mi veç dy ditë, ha? Edhe kujdes mos u hajde, dy atje. Zemra, kërin kja. Kërin kja. Albur, kadal? Oba i fmive jam unë, jo ti! Pa të resa unë kujtjes nga për ta unë, do të me dhanë urdra këtu. Ti bu kujtjesit për ta! O sta një zoni se ta shkygojen diri të veshtë. Unë i bi fmit, dhe më sta një zoni nga mërë veshtë! Zemrat e babit? Po, babe. Qysh ju kam? Mirë. Apo mësoni mirë në shkollë? Po. Po, viç shumë dhe tyra janë të najap. Po, babi, shkolla për qëta është më mësua, babi. Se s'po vi më marë më shpesh, babe? Po, po vi, bre, babi, ju e dini zemrat e mija. Gjdoj javë, babi, vjen ju mërë, po ju e dini që babi është shumë i në zonë. A i një unë për bukë? Po, s'ket në angër sen. Jo, a? E ta është, babi, këtë në kërën. Edhe shkojmë një ven, edhe kena mu knasht, tu hangër, tu pi, kena mu shetit, caket, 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 zemrat e mija. Marvesh, që ti me fillu me në isjedh paret e jo me ljë prap me fajde. Po, nuk e eci puna, po du me qil një biznes të ri edhe bëhot mirë. S'përdi, po, për këtë pun në avy një garanci. Unë e di se qka është garancia më e mirë. Po, ka zëmë, qka të kysh kryj ty punë më shruti. Toka, a e din për së në toka kanë fjallën? Ha, po, e din. Po, mirë. Pra tokë mëj me t'i dorë në njëshë 200.000, ha? Me dorë i se është e mjaftushme, por me kamatë se e din se kamata ka shku kojgja naltë. E kuptoj. Po me gjitha to, e kemi sigurin. Jeti i sigurt që paret mundet shmikthy për një mujë. Po. I sigurt. I sigurt. Po bre, po. Garantoj. Mirë, për t'jep, edhe një. Një, 100, 200. Sa, kur s'kam të harru? Ajde, s'ka. Palim një e shumë. Thank you.
sa lëshon punën, mami? Në 4 edhe te e din që në 4 e lëshon. Po, e di unë e fort mirë ku lëshon punën, po në 4 e lëshon punën, e tash ora 5, apo? Apo? Po, babe, po deri sa t'vjano se ka vli diçka për shpe. Ej, mos e zgjat më shumë, me kanë ka dolë. Qysh, babe, me kanë ka dolë, qka e të funi palidhje? Me kanë ka dolë, po thonë, mamin. Me kanë ka dolë, mami, po desh. Ska me kanë me dolë, babe, vi gjithë po nga bërtet, kur zdite më nga dorë si prind. Zonë, mësani, e more vesh? Di me kam u fletë. Hajë se më pazë në lija mu. Ku është, mami? Në punë. Në punë, mami, ha? Pse po më rranë? E, normal, babi! Pse po më rranë? Qa një ka bani kështu? Pse më rranë? Qa kini? Qa kini? Qa arben? Qa arben? Qa arben? Qa e të përti? Qa e të përti? Qa e të përti? Sa është ora? Sa është ora? Ora 5? 5? U, edhe 5 që është ora 5? Ku është bërë, zërë? Ti më bërë! Arben! 5! Ne e qikë rratë! Qa e qikë rratë? Po arben, po shpit! Po, hajde! Po shpit! Po në bunkësh, pa të mledhje! Po? Ka u këthejva e hina në market! Po edhe? Ata me marrë di shka dhe drejt në shpi edhe pa... Se po rren! O pa shë! O pa shë! Mi! Më zbën bërë më në shpi! Se se se... Se... Edhe shpi edhe ti ty kajti ti pësu me rrejt! Ju e një rrenë se! Por ti të pësë një rrenë! Ma që një! Ma që një një zorë një më që një! Ma që një! O në atërën! Po që! O sot! Veq babë në kërë që kërë. Veq babë Jo, mam, nuk na ka rej, po si gjithë që shdin këmë nga vërtit neve. Që shpiti, mam? Si gjithë. Së normalë. Anja, jemi. Ko me raqë kë njeri, unë ko me dekë. Mami, jo qëtësoj. Jo, s'më mujë më qëtësu. Më qëtësoj. Nuk e di asë që ka. Nuk ka në agresiva, mam, bashkë një gjendje. Së normalë. Së normalë kë. Tere be babin se shumë vënu. Po po u bedin që vënu e gjithë. Thera dhe ti. Po thera se onë nuk kam telefon. Marre telefon e tam e thera më shabë shesh jam të lu, jam dzonë, qëtash jam. Tere be. A pedon telefon e thera dhe më shumë për gësh jam të lu. Lipa kejt. Pse qëtash jam. Qëtash. A një një botë shtira. E zemrat e babit. A i një umë? Po. O, qëka jo këmë lejë me hangër? Qënë, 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 shpejt, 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 shpejt! Ajde. Sushi, sushi! Jo me të pratë, jo me të pratë, me gjepë, do, ade, a, bukës, qëpë, hop, shpejt, a, pratë, ej, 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 vejt, a, shpejt, Mirë dita. Mirë dita. Si jeni? A jeni mirë? Mirë zë, ju si jeni? Nona Shvatit. A, Nona Shvat, po. Si e? Mirë, familje. Mirë, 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 mirë. A për lodhësh? Mirë, mirë. Shumë mirë. Ka pak. A, kafe? Jo, falënderit, nuk kam kohë, jam pak... Jo, falënderit. Okay. Deshta mi u pytë, apo ju ndëgjojnë zanzat? Justa ndëgjojnë zanzat, jo të sikidu. Apo ju lodhen? Jo, jemi mësu, jemi mësu. Ski faj. E kom pak një dilemë pak të shpati. Dilemë? Kove të fundit pak është ma agresiv, pak ma i dhunshëm, edhe zdi ka njerë po thomë mos sporti be bëm pak ma dhunshëm, ma agresiv. Ndëshë zoj, boksi jo sport. Nga këtu në zazat i mësoj, sport, boks, në ring, jo boks të rrugave, jo morri rrugave. E di, nështë ta më kesh kuptove, më falj. Jo, s'kesh kuptova, për t'kuptoja, për si shdo prejnë të dhe ti. Ja, e di, ta më puna, unë vetja ma jo nana që e kumë suportu shpati, non stop, me ardhë, të këtë mundet me mbrojt vetën, me qeni pregaditun për jetë. Po, nështë ta më kesh kuptu, jo, më falj, jo, nuk e pata. Jo, si shtë kuptoj, shpat? A të ko? Shpirti, mami. Qe shpati? A e lot? Jo, mam. Jo, a? A për dë gjënë treneri? A u lodhë sot? Një trener. A për lodhë bërë? Po. A e lodhë, hiqa ja? Zoj. Po? Për shpatin të pëdishka. Se s'kam qef më rajt, jem shumë rall. E di. Ka zoj dajtem. E di, e di. Qëtu, pinzazove, shpatin e kom matë mirë. Bukserin matë mirë, punëtorë, i zjutë, i disciplinuar.
Që shë pëtëm, se s'kam që e farë rajtë për zotën. Ku fësha që gë, për 3 vjetë, në shkuftë që tempo, 3 vjetë këtë bonë, kampion i Kosovës që kë shpati ka më konë. Zonë, shpirti jam, zemra mamit, jeta jam. Kampion i Kosovës, a e të e në të gjurë, të njëri. Shpat, a gjo, se e lo, thashti, shkëm me mamin, shënë të shpi, njësër e ditë të mërari, kur ki barë. Me në Qka të treneri? Okej, ma. A, mas haro. Okej. Zoj, kur du shti më nësh mardë në stërvitje? Tërgon shpati urarit, kur du shti? Edhe, pëse se lo kërkot dhe din kuj? Jashtë bitu ki lo këtu hish, po për ti bëj për jashtime. E di, respekt, e. Falënderit shumë. Falënderit edhe për fjallë të mira. Ajde, ditën mirë, ka leo fshit mirë. Më falë, nesër a ka? Po, po tërgon urarit. Në regull, ka leo. Ajde, zdo të mirë. Në shpirt. Ka buk. Që sa mri, unë tu shumë, a? Shumë. Që sa shpëm vjen babi dhe blen hargjën e bëjt rekën shpejt. Hajtë, hajtë i mrena se fëtoft. Bure mu vënove pak. Me ta drit, a u lodhe ti? Jo, jo. Ku është hargjë i shpis? Veç ta tre kulesimi, ba. Sa kishim shumë pareve rësi borgja? 200 euro në këshin botë. Ku shuja? Për 2 mujtë ditë. Qa me po të shmitë po lipin me hangër? Hajtë se ja del dritë, që tja ke dollë. Hajtë, mësë mojtë hartë, hëtë seftoftë. Po. Dërsa për lipi shumë, po... Ti e dinë që kjo policia jonë mu ka bo halë në sy. E vada këtë herë duhesh me ndikë mu. Ti e dinë sa herë të kanë ndikë mu në ty. Po... Hajë si kryet kjo punë, hajë. Roma, në policia Kosovës, po vëtine persona dhe... Këtë dhe jashtë. Polit, në lintë atërët jashtë. Ale jashtë. Akina i sanë këndëlesh në dhejë. Kur gjë? Kërës të, kërës të. Kërës të. Dhe në gëmë. Kërës të. Dhe nukë që të të pikërë. O, shkemi sanë, në vetë, jo, atë janë. Sërë zahu me jua? Një zahu? Jo, më burë, në ajna dalë në pushim, vikend dhe kushë më shumë. Në që shumë shpejt, kam jo zahu. Kolik, ishë mi sysh, më sti shok, pëllë. Veri sanët, dhe largo për këtu. Këndi. Ron, ma ve, ika, ku po shkon, po dalë, kon, me valonin, cilë valon, jo, me valonin po dalë. Valonin, hajde. A më ja po? Kalo mirë, babet. Ande, babet, hajde. Ti prapo vënove, a? Pse u vënove? Unë vënona kur du vetë. Nuk mundesh më vënu kur du shvetë. A mora vesh? Ti
ti e qika jem. Unë e kom përgjësi për ty, të pak të një telefon me ma basi non. Unë nuk kom as non, Bilebilu nuk kom as bob. More ti non ki, e për bob nuk e di. As njone nuk e kom. More du të me t'ardhë, ullu shpejt. Ullu shpejt. Atin qka une pudal. Pudal dhe Bile pudal me Ronin, mam. Ku je ka del, bre? Sko është atin të nësën? Valjon! Si shpesh je t'u dol me Ronin! Su mërzeta, shpeja tapet. Qika jam. Shpirti nanës. Malun? Hej. Vete, ta është kjoftyr? Jam pak nervës, me mami. Po si në mirë mërë me prendë, që është kështo? Ma ka të pru. Ma ka të prurën. Pse po del, ku po del, kur s'po rrën shpe, që tu m'kar, nuk po muaj ma. Valonën se kam nanën në shpeq, me posën e nanën në shpeq shakon i pari. I pari kishë që është njësë shakon. Ma se s'bën kështë të me ba. A ma përni me ka njerë po lodhë, no. Ajde, që farë lodhë një hetë. Që farë lodhë një hetë. Që që të kam ty. Vesa, bre, që të diko në komon. A petin që jam të lypen? Po, bre, zotri krasnicit, apo? Po, rastin e zotri krasnicit. Po. Këtë dit e ka, ku më harru me shenu. Po, e zi, afri kemi, a muna me pane? Po, të lukëtën vetë gjema. Të shofa është këtë dokumenti që këm pa dhe ma herët. Jo, nuk është kjo është e vjosës. E vjosës? Po, po. Vjosa. Që pëndat pe i burët kjo vjosa? Fa jam duket. Po, kjo është. E, bravo. O, qenë kanë gjukat në themelurët Mitrovicis ka? Po, e kemi të martën. Kemi prej nanëve. Duhet me qenë atë janë të marët. Okej. Okay. Atër të lutëm, mësë më le me arru. Duhet pa tjetër me shku në gjukat. Kjo është rasti jonë. Zotër Krasniqi që është i papajshëm. E, shikaj edhe ta si jo. Falemderit, je lidh. Falemderit shumë, falemderit shumë. Zotër Krasniqi! Avokati juaj ma i mirë në telefon. Apo e fitoj vrasin të martën? Po, po nga ora non, që një javë nuk jom të flajtë me ndu për këtë rast. Kom me qkoq mbrojtën, a. Ja, kom një dëshmitar, kom një dëshmitar. Shrijemi të martën. Ej, Kinji, që na marrë vesh? Ha, falim dhejrë shumë, ha. E, pëtallë, pëtallë. Bavlo, të mërdhina, mërdhina, malë, s'ko sensë, po. Që di, dimër edhe me njërë. Ajde, famë nën tamë, se kësha prit ty pëtë presë. Duhet. Rëmë të buzit. Më keshë më mëtë. Se më keshë më mërdiva keshë. Çikë maçet gazin mu, çikë maçet gazin. Vane. So ki bëj lojë me çaj ku ne kanë ki lojë. Ti pse je dop i grupit? Për çka? Ats më res fargun. Nga bëza më. Ats, ats, ats bre. Po shoma se të shkutë shtëpia. Nga bëza më se ti je njëri mirë. Ti e di çu shdojnë ana. Pse je dop i grupit? Ats më res. Ti gjet më mirë, jo vetë kallzana, çikë gjet më mirë edhe na po vim. Gjet më mirë pesë orë ti zhduk mu. Mirë ko. Zhduk mu. Zhduk. A unë unë zhduk zhduk. Ai ka kokë.
Fol, qysh ku zë? Kush jëm të? Senet mija jëm bre babi. Qysh tuat? Fellos me diti, që ako nevoj, ti të rertë kalëzaj. Leje. Po, a? Dosh më ka dzu këtë për shka karë dheri shto. Morën vesh. Hajde. Së është më rëndësi, babi, leje. Kalëzaj tjera herën. Këtë. A mi tërkëm e zotë të rrasë që këptaj? A vetë që ka dalë të drebe këtini, a? Jo, një mamë, dush më tërkëm më të kore. Ka dalë, me vetë që pra ka dalë. Ku jemi? Uje, bë. Ku je dashte? A për një mund të që të aspekëm të së këtë? Po, ju me plës, jo, me minës dhëtë me bua. Nuk është është dhe. E që të qërdu me bu? O, fëmi, ma ka dalë, ma se të si pak. Ju dy ma pak mu përla, anive. Kërë? Shtore. Qu, gurem? Qu? Si që po? Qas po përna televizore, aprisha? E këpotën rrymen. Qu, gure, këpotën rrymen? Po pëse së më thyrëshe? Qa me të thyrë? Kësha bo një zidje, në këshin dhe unë ja fata, në i sena. Tri herë në kam falë dhe, qëta shkjo tha është e hera fundit. Po, mire ki, e kam të e prubu dhe në. Zbanë kështu. Do bërë një zidje. Dush me folë me vëllon të hemë. Për çka? Për çka? Qysh për çka? Bërë një zemër dhe tyra që atje, me folë me vëllon të hemë ta gjithë një pundit kun. A i ka të njofshën, ta gjeni punë, nuk o mare me lypun ditë sotit. Jo, mire ki, mire ki. Esh me parët e mjesë po dalin. Po flasë edhe me vlatan, e kam edhe një kushtë amin, e kena me mboni cilje. Kush është taj? Së është me rëndësi, e dionë. Diska, banan diska. Meru me qikës e matematikës është mirë. Ej, banit e ty yrat që aty, hajtë se veç tashëm. Shkëm kërti. Ha?
Pike e shko dhe? Kryve. Okej. Nisë. Pajdeve të mjetë. Gralë, cije. Ajte. Pësëm pire? Kam informacion shumë të rëndësishëm, mollet të gërmis në altë. Më do këtë që vrati kush e një krizë, më vetë, që këmë këmë qenë. Pa thjeti kusha? Po shpi. Adron. Zaha. Për shohë. Mora, ku në bja që gjishtin? Ku në bja që gjishtin? Ku në bja që gjishtin? Ua, ka dole, si s'ki argument. O, ti, zotë, mi ka dole, me fje pusharë, të shko të qetsohë. Lej, shkoj. Pisi ka bo. Sigurisht, shkoj më qëtë një këshu. Grano.